Bekim Alizoti, Kur duheshim ne të dy. Ja po lexoj fillimisht Kam një mall. Po arrita të lexoj edhe ndonjë tjetër. Të dëgjoj zërin e vendlindjes. Të shikoj portat e avllive. Të kujtoj qortimet fëminore të mosbindjes. Të përdridhem degëve të hardhive. Të hedh shikimin nga ftoi erëmirë. Të kënaqem me dardha dimërore të lidhura në trarë. Me topin me gropa të sjell fëmijërinë. T'i hipi kalit të ëndrrave që në vite na ka marrë. Kam një mall për pragun, kur rrija në shkallë. Kam një mall kur piqnim zogjtë e grackave në mangall. Kam një mall. Ato shkallat e pallatit. Kur rrinim si fëmijë, apo të avllit. E, ndonëse pak të vështira, por e, ishin Kishin bukurinë e vet ato vite të fëmijërisë të paktën ne që i kemi përjetuar. Ja të lexoj edhe poezinë që ka vënë në kopertinë titullohet edhe libri Kur duheshim ne të dy. Kur ne të dy duheshim, Kishte njolla të murme mbi trotuar. Ndjenjat thellë shpirtit fshiheshin dhe sillnin vazhdimisht stinët borë e acar. Kur ne dashuroheshim të dy, flatarta e ëndrrës merrnin zjarr. Shpirti i lidhur për mua dhe ty i betohej zemrës për magjinë e saj. Kur të dy dashuroheshim ne, dielli gjithmonë kishte eklips. Hënën na e zinte kurdoherë një re, nostalgjia stinët na i bënte miks. Ne të dy kur duheshim, ylberit i shteronin ngjyrat. Ëndrrat lageshin e shuheshin, dashuria humbiste hapësirat. Kur duheshim të dy ne, hijet na i zbehnin puthjet. Fshehtësia e mallit ishte atje dhe Zotit i shtonim lutjet. Ja të lexoj dhe një poezi tjetër. Koha. Kurrë nuk i kthehen pas akrepat e mijëvjeçarëve, shekujve e viteve. Shënon ngjarje, dallgë, furtuna e gaz, subjekte, dyluftime e ndeshje epike. Ecën me hap të matur, sfidon pa mëshirë terror e robëri. Koha kurdis energjinë e ndezur dhe paqes në botë i thur lavdi. Koha fluturon me shpejtësi kozmike, në breza, gjenerata e planet. Zembereku i saj, dashuria platonike që popujt i vë në sedër për jetë. Koha solli në garë Prometeun, zjarrin dhe yjet i zbriti në tokë. Ajo tronditi Zeus Anteun dhe ecën, ecën për jetë e mot. Se ku pashë dhe një poezi tjetër. Po. Foletë. I mbuloi bora, tufani me tërbim, foletë e vogla, shtëpizat e zogut trim. Ku do të rrinte vallë? Kur të kthehej prapë, shiu dhe suferina ato do t'i lagë. Më përshëndetën me shumë cicërima kur u larguan, me nostalgji nga vendi im. Ka vite foleja, që zogjtë i pret, ashtu si mërgimtari shtëpizën e vet.